Vëllezrit Zhoi dhe Gjane Lotarja në seancën e masës së sigurisë janë shfaqur me lot në sy. Të penduar për krimin kanë kërkuar ndjesë familjarëve të viktimës, por gjykata e Sarandës i la në burg pa afat. Ata akuzohen për vrasjen me tik të Klodian Bakiajt nga Tepelena. Krimi ndodhi pranë derës së një hoteli në Sarandë pas sherrit për parkimin e mjetit tek shkallët e hotelit. Për Genci Ahmetin, i cili kishte marrë me qira hotelin, u vendos arrest me burg me afat një mujor për akuzën veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Avokati Edison Ademi tha në gjykat se autori ngjarjes ka qenë 18 vjeçari Zhoi Tarja. Vrasja ndodhi mbrëmjen e së mërkurës. Konflikti nisi pasi Klodian Bakiaj nuk pranoi të largonte makinën që e kishte parkuar në hyrje të hotelit. Mësohet se 41 vjeçari goditi me grushta fillimisht 18 vjeçarin Zhoi Tarja. Ai shkoi me vrap në kuzhinën e restorantit të hotelit ku dhe punonin dhe mori një tik. Më pas e goditi në zemër. Vëllezrit u larguan nga vendngjarja dhe u arrestuan disa orë më pas. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.